Shoqëria kulturore artistike ja i Asani me intensitet të lartë është duke u përgatitur para fillimit të festave të këtij muaji, pasi në adresë të kësaj shoqërie kanë ardhur një sër ftesash për pjesëmarrje për evenimentet e barabara të nëntorit në qytetin e Gustivarit, por edhe më gjerë. Koreografi i mirënjohur nga Kosova, Dilaver Kryeziu, pas një pauze të shkurtër sërish gjendet pranë shoqërisë nga Çegrani dhe aktualisht është duke punuar për një valle të re me motive dibrane, që kjo shoqëri pritet edhe në grupin aktual të arrije sukseset e diritanishme që kishte me grupin i cili tani u ka lënë vendin më të rinjve. Ka marrë të bëjë një valë të re, se është obligimi i ansambleve që funksionojnë në kontinuitet për çdo vit ta kenë ka një valë të re. Unë kësaj radhe me hulumtimin e gjitha punëve të mia profesionale, por edhe festivaleve të gjithë ballkanike ndërkombëtare, kam gjetë një motiv të shkëlqyeshëm që vjen nga Dibra, të më marrë një motiv atje dhe me vume Jahja Sanin që ta kenë në fondin e ansamblit të vetë. Po këtu nuk për kam fështirë me punu, pa arsuja vetë më është që 4 vitet që punoj shofë që këtu kanë dole dhe talentet e reja, është një knërsi e madhe kër e grupa tjetër ka shku me knërsin e vetë që e ka përfashu fshatin, por dhe qetetin, por dhe ma që dirin, që e ka përfashu gjithë kënë festivalet dërkëmtare. Kjo është knërsi e ma madhe kër ka të interesu. Faktikisht kjo e për me kuptu që edhe unë jam i knaqë, në arsuja vetë më është që o unë që një pedagogi mirë, tuk se vinë këta fëmi këtu edhe e shiojnë valën, dhe mi shiojnë valën, edhe është, po mesajë më i mirë është për rinin, e si dhe mësë për fëmi që sa ma larkë rrugës, sa ma mirë në salë, aty ku zhvillohet jeta kulturore sportive. Shoqëria kulturore artistike i Jahja Sanit tani më është një brend, emri i të cilës ka arritur edhe të Maqedonasit. Profesor Gorančo Angelov, ligjërues në Akademinë Muzikore pranë Universitetit Goce Delchev në Shtip, ka zgjedhur këtë shoqëri për të analizuar funksionimin e saj, sidomos grupin instrumentist nga kjo shoqëri. Angelov thekson se sot rall hasin shoqërinë e Maqedoni, të cilat kultivojnë sot e kësaj dite muzikën e pasër tradicionale ndër shekuj. Imitivo predvid dhe këvë Maqedonia se svirat po që vidovi zurli i poshiroko në Balkanot. Duke pasur parasysh se në Maqedoni luhet me shumë lloje zurlash dhe më gjerë në Balkan, kurse zurlat e gostivalit janë pak më ndryshe, pasi janë më të prafërta me ato zurla nga Kosova në Prizren dhe Bujanovc. Ashtu që rruga më solli sot këtu në Çegran, për t'i takuar këto njerëz të cilët akoma e kultivojnë në atë e cila është forma origjinale e zurlës. Ata kanë arritur t'i mbijetojnë bashkohorët se cina jepet në çdo segment të jetës sot, si në muzikë, ashtu edhe në muzikën me zurla. Jam i bindur se këto mjeshtër dhe kjo shoqëri do vazhdojnë që edhe mëtej të kultivojnë muzikën tradicionale. Tham se muzika nuk një kufi dhe kultura nuk një nacionalitete, vetë folklori i tyre, vetë ajo që ato punojnë e jep rënjën e tyre se prej ku e kanë prej ardhin e tyre muzikore, folklorin e tyre dhe luajtjen e tyre. Ashtu që shoqërimi i zurlës ndoshtë është elementi kyç për ta ruajtur autenticitetin e tyre. Shpresoj se ata nuk do ndryshojnë muzikën, e cila fatkesisht çdo ditë ndryshohet. Kryetari i Jahja Sanit, Zani Mehmedi, thekson se bashkëpunimet e fundit me ekspertë të fushave të ndryshme që sjellin ndihmës në përmirësimin dhe rritjen e cilësisë për shoqërinë që ai drejtojnë nuk do ndalen këtu, ndërsa pret që këto bashkëpunime profesionale të sjellin maja të sukseseve. Këto ardhje, këto prurje që bën Jahja Sani, këto tentime që ta formatojë dhe të japë një kompozicion të ri, një format të ri këtij grupi, janë edhe ato përfitime që përmendët ju si gazetar, që ne duam të ndërtojmë një strukturë me një potencë më të madhe, me një cualitet më të madh, të ruajmë vlerat tona, njëkohësisht të ndërtojmë ato mundësi që ne kemi përmes profesionistëve të muzikës. Ardhja e profesorit Angelov dhe profesorit të madh kosovar Fari Beqiri e ka pas këtë synim që ne të ndërtojmë vlerat tona, të ruajmë ato dhe me një pasion të madh të bartin të brezi ri që na vin. Shoqëria kulturore artistike i Jahja Sani është themeluar që para 40 vitesh dhe deri tani ka dëshmuar se është një nga shoqëritë e vetmit në Pollok që ka ditur të ruajë dhe kultivojë kulturën autoktone të kësaj treve.